në inceneratorve. Gjithashtu në kuvendin me numër protokollit 2300/17/7/2023 u paraqit dhe një kërkesë për interpelancë urgjente nga antarët e grupit parlamentar Partisë Demokratike. Kërkesa kishte dy objekte, por izëvën kryeministrin zotin Arben Ameta dhe veprimet me inceneratorët. Në bazë të nenit 89.2 regulores, konferenca e kryetarëve me mirëkuptim vendosi që interpelancat dhe mocionit, duke qenë lidhje të ngjashme të grupohen së bashku dhe të shqyrtohen një herësh, por nuk arriti mirëkuptimin për zhvillimin në seancën e sotme plenare të kërkesës për interpelancë dhe kërkesës për mocion me debat. Në bazë të nenit 98.2 regulores kuvendit, kur nuk ka mirëkuptim, kryetari i kuvendit i paraqet kërkesën në seancë plenare dhe i kërkon kuvendit të vendosë me votim të hapur, pasi dëgjon një folës pro dhe një folës kundër, por jo më shumë se 10 minuta. Filloj me kërkesën për interpelancë urgjente. Kush do të flasë për kërkesën? Zoti Bardhi. Zoti Bardhi. Duro, të lutem, duro. Edhe unë do mbaroj njoftimet, pasaj do vazhdojmë për procedurën. Po, ka një rend puna këtu në seancën plenare. Ka një rend, edhe ju duronit, mbaroj njoftimet unë, pasaj filloj me kërkesën për procedurën. Po, pa tjetër, ju lutem garda largoni.